pak ka mbyllur hetime dhe ka dërguar për gjykim dosje në lidhje me trafikun i një sasie prej 485 kg kokainë nga Amerika Latine, drejt malit të zi dhe më pas në laboratorin e përpunimit në frakull të Frierit. Banesa ku përpunohej droga që ishte futur në mes të plehut kimik ishte në pronësi të ish krye komunarit socialist Viktor Çervanaku. SPAK ka zbërthyer skemën se si grupi Viktor Çervanakut kishte krijuar bazën me lënë narkotike në frakull, më pas se transporton të atën në përmjet thasëve të plehut organik. Pjesë e grupit të Çervanakut ishin vëllai i tij, djali dhe nusja. Të pandehurit Nikolin Gjolena, Klajdi Vrioni, alias Klajdi Kodra, Viktor Çervanaku dhe Denilson Çervanaku janë akuzuar se kanë kryer veprat penale trafikimi i narkotikëve, grupi strukturuar kriminal. Këta të pandehur janë akuzuar se janë persona që kanë krijuar, organizuar dhe kanë drejtuar grupin kriminal. Të pandehurit Zenel Çervanaku, Engji Ferhati, Redion Meshi, Julian Malaj, Bledar Matoshi, Maril Dorona dhe Samir Rosales Rodriguez, shtetas kolumbian, janë akuzuar për veprat penale trafikimi narkotikëve, grupi strukturuar kriminal, kryerja e veprave penale nga organizata kriminale ose grupi strukturuar kriminal. Këta të pandehur janë akuzuar se janë pjesëmarrës në këtë grup kriminal, thuhet në njoftimin e SPAK. SPAK ka përshkruar detajisht rrugën që ndiqte kokaina e porositur nga grupi strukturuar i frakullit. Sipas SPAK, lënda narkotike është transportuar dhe është fshehur gjatë transportit nëpërmjet një ngarkese me ple organik artificial e paketuar dhe ngarkuar në një kontener që është transportuar nga Kolumbia nëpërmjet portit të Pireut në Greqi në drejtim të portit në Bar në Malin e Zi. Nëpërmjet transportit në rrugë toksore, ngarkesa është futur në Shqipëri në datën 19/9/2022 dhe pasi ngarkesa është doganuar në doganën e Tiranës, është transportuar në fshatin Frakull e Madhe në Fier, ku është kryer sekuestrimi i lëndës narkotike nga policia gjyqësore. Lënda narkotike e llojit kokainë ka qenë në përzier me plehun organik artificial dhe pas mbërritjes së saj në vendin e destinacionit, grupi kriminal do të gjente dhe siguronte personat e specializuar që do të mundsonin ekstraktimin e kokainës së pastër, e cila më pas do të tregtohej. Sipas ekspertimit kimik të kryer nga Instituti i Policisë Shkencore, ka rezultuar se sasia e lëndës narkotike që mund të përfitohej nga ekstraktimi ngarkesës së plehut organik artificial në vlerën e saj maksimale llogaritet të ishte në sasinë e 485.5 kg, thekson SPAK.